Pra si të kalojmë dhe të iftuari që kemi në këtë pjesë, kemi lajm të minutave të fundit që na vjen nga jugu i Shqipërisë, nga Gjirokastra, më konkretisht në fshatin Lazarat, me sa duket kanë filluar edhe zjarret dhe zjarri ndodhet shumë pranë banesave të fshatit. Por më shumë detaje në lidhje me operacionin që ka filluar nga zjarfikësve, por edhe si paraqitet situata, kemi korrespondentin e Report Televizion për Gjirokastrën, Piro Nase. Piro, të përshëndes, ti shikoj që ndodhesh në hyrjet e Lazaratit apo jo? Si situata? Arbëri, përshëndetje, situata ka pak minuta që është përmirësuar, pasi ka ndërhyrë forcat shumë të policisë së mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, efektiv të, apo pjestar të ndërmarjes shërbime publike, të ndërmarjes pyjore, që janë pjesë e bashkisë Gjirokastrës, të cilët me mjete rrethanore, apo dhe mjete të cilat janë kundra zjarit, kanë ndërhyrë në kodrën në lagjen në Kordoc, në hyrje të fshatit Lazarat, pran aksit nacional Gjirokastër KKVI, si që dhe kundodhemi, dhe ka bërë të mundur që të shuaj gjatë 10 minutave gati 40% të vatrave të zjarit, të cilat kishin gjeneruar në orën 15:30 minuta pikërisht në këtë vend. Zjari ka përpirë pjesën kodrinore të lagjes Kordoc, së kryesisht ka marrë fjalë, kanë marrë flak, shkuret dhe disa prej pishave, të cilat edhe në këto momente po digjen në një brez të ngusht të gjelbër, por që gjithsesi në fakt të duket se situata është përmirësuar goxha përgjatë 20 minutave të fundit, kjo edhe e shpjegova dhe pak më lart, për falë ndërhyrjes efektive nga ana e zjarfikseve të Gjirokastrës, apo dhe ndërmarjeve në varësi të bashkisë. Zjarri siç po shikohet është shumë pranë banesave, vilave që janë ndërtuar dhe që në zonën kodrinore të lagjes Kordoc, në fshatin Lazarat. Deri tani nuk ka njoftime se që zjarri të ketë depërtuar në ndonjë banesë apo të ketë probleme me banorët, pra që mund të ketë cënime fizike të banorëve, po gjithsesi deri më tani në këto momente nuk raportohen lëndime apo zjarr në banesat këtu në lagjen Kordoc të fshatit Lazarat. Gjithsesi ende po vazhdojnë të penetrohet në teren nga ana e forcave zjarfikse apo dhe ndërmarrjeve në varësi të bashkisë Gjirokastrës për të bërë të mundur eliminimin deri në qelizë të zjarreve të cilat kanë gjeneruar, siç ju thash, në orën 15:30 minuta. Deri më tani nuk dihet, ngelen mister shkaqet e zjarrit që kanë gjeneruar, por që gjithsesi në fakt policia po heton në këto momente për të identifikuar shkaqet e zjarrit të rënë, por që gjithsesi nuk kemi një emër konkret, ashtu sikur se në rastin e fshatit Piskov në përmet, që u identifikua personi e zjarëvënës, në rastin konkret, pra në fshatin Lazarat, derim tani, nuk kemi një person konkret të cilit, ndaj në cilit mund të rëndohet dhe pra penale e zjarëvënës me qëllim. Piro, më bëmë shqipje diqka, ti ndodhesh po? Ti ndodhesh te një nga vatrat, ndoshta vatra kryesore, por unë nuk shikoj zjarfikse atje. Ka zjarfikse, po punohet për ti figur apo jo? Atere, zjarfikse janë në kraun tjetër, duke operuar, sepse unë jam pozicionuar vetëm në kraun verior të kodrës të lagjes Kordoc, ndërkohë që zjarfikset operojnë në kraun tjetër, por që gjithsesi e përsëris edhe njëherë që situata është përmirësuar goxha në raport me gjysmore më përpara. Por deri më tani në fakt po operohet në pjesën jugore të lagjes Kordoc këtu në Lazarat, por që gjithsesi në fakt situata në raport me atë çfarë kemi unë përcolla dhe planet e para është përmirësuar goxha. Ndërko, sa zjarfikse kemi të angazhuara në këto operacion, Piro, dhe besoj ka angazhim maksimal, duke qënë që jemi zyrtarisht në stinën e verës dhe Gjirokastra ka patur probleme edhe gjatë viteve të kaluara, ku ka patur fatkesisht edhe viktime nga zjarët. Po, operon, ja sa po kaloi dhe një zjarfikse, deri tani janë tre zjarfikse të cilat janë vënë në dispozicion nga ana e policisë mbrojtjes së zjarrit dhe shpëtimit,
të cilat shkojnë e vinë duke u ngarkuar me ujë dhe duke shkarkuar në vatrat që gjenerojnë zjarë. Janë angazhuar, derim tani si pas informacioni që unë kam, gjithë stafi zjarëfikës që operon me tre turne në Policinë e Mbrojtjes nga Zjarri dhe Shpëtimit, angazhuar janë angazhuar dhe punojnës të shërbimeve publike në bashkinë e Gjirokastrës, gati 13 persona dhe gati 10 apo diçka më tepër persona nga shërbimi pyjor. Operohet me të gjitha mënyrat për të shuar vatrat e zjarrit, në fakt cilat po avancohen dhe po suportohen edhe nga era e fortë e cila është prezente në këto minuta apo gjatë orëve të fundit në të gjithë qytetin e Gjirokastrës. Situata, si që po shikohet, po është drejt përmisimi, por gjithsesi në fakt zjarit nuk duhet kur t'i besosh. Ashtu si kur se thate dhe ju, Arbri, Gjirokastra është shumë e njohur, le të themi, për zjarit të cilat ka pasur dhe raste tragjike, ashtu si kur se ka ndodhë dhe në gusht të vitit 2021, ku dy banor të fshatit Asimzen Eli humbën jetën, pra çifti, një qift ka humbur jetën në gusht të vitit 2021 si pasoj e penetrimit të zjarit në oborin e banesës tyre, ku qifti në fakt operoi për të shuar zjarin tek banesa e tyre, që mos i afroj banesës tyre, dhe humbi jetën si pasoj e asfiksis që gjeneroj zjari, apo dhe mungesës së ndimës konkrete në atë periud nga ana e zjarëfikësve të Gjirokastrës. Mirë pyrë të falenderoj për këto detaje, nëse do ketë të reja, do lidhemi për sëri bashkë. Falenderit. Dhe këto do kalujem në këto momente edhe të temë.